Të nderuar shikues, vëllezër dhe motra, selam aleikum, mirë se shihemi në takim të dytë në ciklin e ri të emisioneve Mësuesi i njerëzimit. Po flasim pikërisht për të dërguarin e Allahut, për Muhamedit alejhiselam. Do të njihemi sot me kauzën e tij madhore, me mesazhin e tij madhor dhe me mësimet e tij kryesore. Edhe sot do të kemi shpjegimet e hoxhës nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh, mirë se u gjetëm. Profesor, ju në takimin e parë thatë se Muhamedi alejhiselam ishte shumë dimensional dhe i shërbente si model gjitha stadeve të shoqërisë. Ai çka na intereson më tepër është stadi i një shoqërie në ringritje, sepse jemi popull vital i cili është në proces ringritje, qoftë besimtarët më vete, po dhe shoqëria në përgjithësi. Sa e rëndësishme është, po themi, të pasurit parasysh i këtij modelit profetik në ringritjen e shoqërisë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut Mësuesi më shpirtlotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed alejhiselam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij, dhe gjithë ata të cilët e pasojnë dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Profeti alejhiselam erdhi në një aktualitet i cili jetonte, le të themi, mbi bazën e gjërave bazike. Pra ishte një shoqëri elementare, një shoqëri e kufizuar në rafshin gjeografik, e kufizuar edhe në rafshin, le të themi, të rolit që kishte ndër popujt e tjerë. Pozitës në rajon. E të pozitës me fjalë në vend edhe në rajon. Plus kësaj, sfidat me cilat përballesh tek kjo shoqëri, si në aspektin politik, edhe në aspektin social, edhe në aspektin ekonomik, dal nga dal po e grynin nga brenda. Një nga, le të themi, tiparat dalluese të kësaj shoqërie, veç politeizmit, që ne do ta shohim pak më mbrapa, që ishte natyrshëm, ishte nëna e gjithë smundjeve, veç kësaj ishte, ose një nga frytet më të dëmshme të kësaj lloj bestetnie, ishte shamata, grindje dhe konfliktet me mes fisëve arabe, gjë që po i shkatronte drejt, po i shkonte me po i çonte drejt shkatrimit. Plus kësaj, siç e përmendëm pak më sipër, ishte një shoqëri e thjesht parol, njerëz, si më thanë, që nga civilizimet e mëdhaja konsideroheshin të dorës së dytë. Erdhi profeti Muhamedi, fjalë veç kësaj përpiqeshin që të siguronin jetesën e tyre me vështirësi të mëdha nëpërmjet tregtisë dhe udhëtimeve, dimrit për në Yemen edhe veres për në Sham. Edhe burimet e të ardhurave i kishin shumë të kufizuara, po edhe niveli i tyre intelektual ishte me të vërtetë goxha i kufizuar. Pra rrethanat nuk ishin ndihmuese për një shoqëri dominuese në rajon. Përkundrazi, shpesh ishin. Pra arabët, pavarësisht se ishin në qendër të gadishullit arabik, ishin këta që ishin, duke pas parasysh se gjitha kjo nuk cënon vlerat e tyre, disa vlera njerëzore që ne i përmendëm herën e kaluar. Bujaria. Ishte bujaria dhe sinqeriteti që kishin. Tash erdhi pejgamberi alejhiselam i shoqëruar me vahjin ose me revelatën hynore. Zbriti ky Kur'an në këtë atmosferë, në këtë vend. Siç e përmendëm edhe herën e kaluar, se më thanë, shqetësimet e këtyre njerëzve ishin shumë të thjeshta, misioni i këtyre njerëzve ishte shumë i thjeshtë, edhe ambicet e tyre ishin shumë të thjeshta, edhe sfidat njëkohësisht ishin shumë të mëdha. Vjen profeti alejhiselam me këtë mesazh hynor dhe nga kjo shoqëri e thjeshtë, me këto tipare të thjeshta, elementare, ngren një shoqëri e cila u bë burim mirësie, burim drite, burim rrezatimi për të gjithë njerëzin mbi faqet e dheut. Plus kësaj, duhet kemi parasysh edhe një detaj. Sa më shumë, dhe kjo është parim madhor që duhet ta kemi parasysh popujt në ringritje. Erdhi pejgamberi alejhiselam, filloi edukimin e tij. Që në momentin e parë, kur u konstatu dhe u kuptu nga arabët, duke pas parasysh se njihshin mirë, le të themi, gjuhën arabe dhe kuptimet e saj, që në momentin e parë që kuptuan se çfarë rrezatimesh do të kishte fjala la ilaha illallah, ata më njëherë bën blok. Kur i than Ebu Xehlit, një fjalë është thuje, tha ajo nuk është thjesht një fjalë. Fjala la ilaha illallah, pra nuk ka zot tjetër veç Allahut, ose nuk ka zot që meriton të adhurohet veç Allahut mëndueshëm, është një fjalë me një fjalë që do rrezatojnë gjithë skajet e jetës tonë dhe do ndryshojë me një fjalë gjithçka. Ai kishte frikë nga ndryshimi, fatikisht ndryshimi që bëri fjala la ilaha illallah ishte ndryshim totalisht pozitiv. Mi po Ebu Xehli për shkak të pozitës që kishte,
se kishte ndërtuar mbi këtë kotësi të madhe, kotësinë e shirku dhe shokëvurjes ndaj Allahut madhnueshëm dhe mohimit të Zotit, kishte ndërtuar shumë interesa. Po, duke e ditë se çfarë reflektimi do të kishte fjala la ilaha illallah, si në rrafshin njerëzor, në rrafshin shoqëror, në rrafshin ekonomik, në rrafshin politik, ai si më thani bëri blok, tha nuk është thjesht një fjalë. Fjala la ilaha illallah nuk është një fjalë. Se kur i tha pejgamberi sa më thoni la ilaha illallah, të shpëtoni. Tha o biri im, më i fjalë, o djalosh, kjo nuk është thjesht një fjalë. Është më shumë se sa një. Që këtu i bën blok. Që këtu i fillon me fjalë vështirësitë pejgamberit alejhiselam, që në hapat e para që hodhi pejgamberi për ta lartësuar këtë popull nëpërmjet me fjalë këtij misioni me cilin erdhi. Dhe vështirësitë që i dolin në rrugë ishin shumë të mëdha. Ishin jashtëzakonisht të mëdha, sepse erdhi një fjalë hynore që kërkonte të bëjë reformë. Pejgamberi alejhiselam kërkonte t'i lartësoj ata me i fjalë duke diku prej ignorancë, diku prej madhësie, diku prej frika me i fjalë, prej frikë ndaj interesave të veta, si më nuk e pranonin këtë lartësim që do të më i bë pejgamberi alayhiselam. Pra paria donte të ruante këtë status quo. Ruante këtë status quo. Dhe nuk donte që të cënojë asnjë bukur, sepse paria asnjë nuk e donte barazin. Bukur, sepse një nga reflektimet kryesore të fjalës la ilaha illallah kush është barazia ndër njerëzit. Dhe ata nuk e donin këtë lloj barazie. Edhe madje me i fjalë shumë prej tyre thoshin si është e mundur që unë të pranoj të jem në të njëjtin rresht në namaz me Bilalin. Siç ishte Umayr Khalefi, tha si ka mundësi që unë të jem me robin tim, me sklavin tim në të njëjtin rresht. Ka që konceptet dhe antivlera që kishin vite që ishin prezente dhe ishin kthyer në sistem një model i tillë tashmë. Sistem vleror për ta. Domethënë, erdhi pejgamberi alayhiselam dhe filloi ngadalë punën e tij edukuese. Bukur? Me u përfitironi një popull që jetonte në këtë gjendje. Pejgamberi alayhiselam synonte ku ta bëjmë me fjalë ummeti ose populli model për gjithë njerëzin. Tash i letrim pak ne, edhe pse po zgjatemi pak. Letrim pak me këtë gjendje. Edhe një herë, shikoni panoramën, një popull arab në mes shkretirës që kishte dy burime jetese, ishte me fjalë udhëtimi për tregti dhe delet ose kullotat, ose baktiet në Mekë, kurse në Medinë veç tregtisi ishte dhe bujqësia. Këto ishin populli i lënë masdore, bukur dhe popull le të themi i dorës së dytë. Pejgamberi alayhiselam do të më bë popullin çfarë? Model për gjithë njerëzin. Tash i përfitironi se sa i është dash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me punu. Se sa vizionar, sa i qëndrueshëm, sa durim, sa këmbgulje, sa optimizëm, sa frym pozitive i është dash pejgamberit alayhiselam. Dhe po të marrim në gjithë këtë, bukur, do të shikojmë se pejgamberi alayhiselam qoftë një moment pavarësisht vështirësive nuk është dorëzuar. Dhe po t'i kthehemi në sfidat që i kanë dalë pejgamberit. Një në Mekë 13 vjet përfitironi me fjalë prova që i kanë dalë pejgamberit, rrafshin individual dhe shoqëror. Le të marrim ne vetëm, le të themi embargoja 3 vjeçare që është bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Mekë, që arriti me fjalë prova deri atje sa që nuk kishin me ngrënë dhe mlidhnin lëkurat e kafshëve të ngordra që ishin të thata, që kishin ngordë pali prej kohësh, dhe i digjnin, i bënin plur dhe i bënin formë supe. Filluan të hanë edhe gjethet e pemëve, pra gjethet e thata, deri këtu shkoi puna, 3 vjet. Megjithatë pejgamberi sa dhe shokët e tij dhe ata që i besuan nuk u tërhoqën fare për asnjë moment. Pyetja është natyrshëm, nga buron kjo forcë? Natyrshëm, nga buron kjo forcë? Pra këtu fillon mrekullia. Këtu është mrekullia. Këtu shfaqet. Të nga buron kjo forcë. Dhe kjo ishte pyetja që i bën edhe politeistët vetes. Orës kemi lan, i bën oferta. Do pasuri, do gra, do pushtet, ore do çka dush ti. Burr nuk bëni dobi, filloi dhuna. Kërcënimi, filloi kërcënimi me vrasje, ja torturuan shokët e vet, prapë nuk tërhiqeshte. I bën embargo 3 vjet, nuk është 3 ditë. Përfitonin në 3 ditë trim pa ujë ose pa drita me fjalë bëhet 3 vjet embargo. Bukur, 3 vjet embargo. Pejgamberi sa sem prapë dorë, pyeta nga burrë të ke forcë. Dyshin me fjalë forcat burimi kryesori i forcës pejgamberit alayhiselam. E para ishte premtimi që i kishte dhënë Allahu mëndushëm. Dhe e dyta ishte e vërteta e tij. Ishte e vërtetë pejgamberi alayhiselam. Do thot popujt që janë të lidhur me Zotin dhe kanë kauza reale, kauza të drejta, kauza të vërteta, sa do të mëdha të jenë provat, nëse do të dinë të kthehen ke këto dy burime, ata nuk shuhen asnjëherë, bukur, edhe ata nuk zbrapsen asnjëherë. Mund të vinë ca sprova që t'u ahulin hovin, por se përkundrazi këto sprova nuk do të bëjnë gjë përveç se do t'u forcojnë kurizin. Le të kthehemi në Medinë, betejë e Bedrit, betejë e Uhudit, betejë e Hendekut, betejë e Mu'tes në vitin e 9, e shumë betejë. Sulme të vazhdueshme dhe betejë të vazhdueshme. Bukur të vazhdueshme. Pyetja është pse gjithë këto sulme, sepse me fjalë parimi është kjo, të
kthehemi aty ku e nisëm, sa më shumë shfaqet e mira, pa një popull i caktuar ndër popujt e tjerë, kthehemi ka aktualiteti jon, sa më shumë punon për veten e vet, sa më shumë punon, përqendrohet tek vetë punon për kauzën e vet, aq më shumë do shfaqet. Sa më shumë shfaqet, aq më shumë tërheq vëmendjen. Sa më shumë tërheq vëmendjen, aq më shumë rriten pritshmëritë, aq më shumë rriten sfidat. Dhe këtu pyetja lind më një herë, do fillojnë sfidat dhe sprovat, cili është burimi i forcës tonë? Zoti 1 dhe e dyta kauza e vërtet 2. Dhe pranaj ndodhin këto sprova pejgamberit alejhiselam. Sepse modeli pejgamberit alejhiselam, veçanërisht pasi shkojnë në Medinë, filloi të strukturohet, filloi të ngrihet, filloi të lartësohet. Mirë, po këtë lloj modeli shumë kush e donte, shumë kush nuk e donte. Sepse do të ishte një model që do futet çfarë në dialektikën mes popujve, që ofronte vlerat e veta, ofronte me vizionin e vet, ofronte me synimet e veta dhe ofronte dritën e vet për këtë njerëzi. Sa ka që dhe popujt në zhvillim duhet ta dinë që në rrugën e tyre për zhvillim, le të themi rruga nuk është shtruar me trëndafila, nuk është shtruar me petale trëndafilesh. Bukur, sa kaq me fjalë, duhet me fjalë nëse vetë dieson paraprakisht se sfidat janë të mëdha, natyrisht duhet lind pyetje, ore, po mirë, këto sfidat na dalin, provat na dalin ne, po cili është burimi i forcës tonë? Zoti 1 dhe nuk ngrenë krye ato popull që mohin Zotin, nuk ngrenë krye. Asnjëherë. Dhe e dyta kauza e vërtet 2. Dhe po ti kthehemi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vazhdimisht është kthy në dy burimeve. Në betejën e Bedrit, përfitroni, raporti ishte 1-3, 1 muslimanët, 3 me fjalë politeistët. Pra 1000 me 300. Çfarë bëni pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Griti durët lart dhe çfarë tha? O Allah i mandueshëm, nëse ti do t'i lesh këtë grup, pra muslimanët, të zhduken, nuk ka për të pas kush me ta adhuru më në faqen e Theut. Dhe thotë Abu Bekri, kaq shumë u lut me fjalë pejgamberi alajhiselam, saqë pata frikë me fjalë se mos i pushoj zemra. Sa që me fau detyrova, shkoj ta qetësoj pejgamberin sa sem dhe i thash, Allahu ta ka dëgjuar tashmë lutjen tënde. Prandaj qetëso pejgamberi i Zotit, pejgamberi Allahut mëndueshëm. Po shikojmë ne tek betejë e Hendekut. Çfarë thot Allahu mëndueshëm? Thot Allahu mëndueshëm, le të themi sprova e besimtarëve me betejën e Hendekut arrit deri atje, dhe këto betejë me efekton ngjarje do të vinë, saqë zemrat u arritën deri në ku? Deri në gryk nga frika, pra erdhi me fjalë zemra në fyt kur themin nga frika dhe trishtimi. Dhe aty me fjalë ndërhyni Allahu mëndueshëm me fuqinë e vet, pasi pa që muslimanët dhanë maksimumin e tyre. Dhe thot Allahu mëndueshëm, fa anzal Allahu junudan lam tarawha. Dhe Allahu mëndueshëm zbriti disa ushtar që ju nuk i pat. Cilat ishin ushtarët? Frika, stuhia, me lajket që i trishtuan dhe i friksuan politeistët dhe i bëri që ama ishin 10 me veta më tan. Pra ishte raporti 1 me 10. Këte ishin 1500 veta prej muslimanëve të devotshëm dhe të përkushtuar ndaj kauzës së Islamit dhe ndaj modelit pejgamberit Muhammed alejhiselam. Pra popujt që duan të ringrihen, bukur, veçanërisht ata popuj që kanë shumë ngjasi me popullin tonë, që kanë jetuar për kohë të gjatë, kokë ulur dhe në inferioritet, dhe vazhdimisht janë trajtuar si popuj të dorës së dytë, parol, popuj të mëshiruar. Patjetër me fjalë duhet ta dinë se rruga e tyre drejt zhvillimit nuk është rrugë e lehtë, është rrugë e vështirë. Edhe në këtë moment, menjëherë shtrohet pyetja, cili është burimi i forcës tyre? Burimi i forcës tyre është Zoti i gjithësisë. Dhe e dyta kauza e tyre e vërtet. Dhe nuk ju duhet gjë tjetër përveç se në këtë rrugë të jenë optimist, zemër fort, këmbgulës dhe qëndrueshëm, dhe le ta dinë se ky popull sa më shumë hec, aq më shumë i shtohen provat, aq më tepër i duhet rezistenca, aq më shumë i duhet kthimi tek Zoti, aq më shumë duhet më u kap ke kauza vet, edhe në këtë moment këto sprova do t'i kthehen çfarë kapital dhe gur kilometrik ku duhet mbështetet për shku me i fjalë në një nivel më i lartë përparimi. Dhe kështu me i fjalë u ngrit modeli pejgamberit alejhiselam, derisa në betejën e Hendekut çfarë tha pejgamberi pasi triumfoi, sa pas kësaj dite ne do të mësojmë dhe s'do të na mësoj kush më. Prandaj me i fjalë në aktualitetin ton, modeli i Profetit Muhammed alejhiselam është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe jashtëzakonisht i nevojshëm, madje unë them me i fjalë që ne si popull e kemi shumë të domosdoshme këtë model, sepse aty do gjejmë se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me mesazhin hyjnor gjeti një popull të dorës së dytë, të shkelur, inferior, dhe nga ky popull edukoi me i fjalë dhe formoi një popull i cili u bë model për të gjithë njerëzin dhe jo vetëm për gadishtin arabik, një popull që ndriçoi jo vetëm e vet, por ishte popull që ndriçoi, si më thënë, me dritën hyjnore të gjithë njerëzin në faqet e vet.
Pra këto ishin dy mësimet e para, nëse mund të themi kështu, të Muhamedit alayhis salam, të cilat nuk ishin zgjedhje provizore për gjendjen ku ndodheshin, po ishin u kthyen pastaj në modele dhe në mësime për të gjithë popujt që duan të ringrihen drejt vlerave. Ndërkohë, cila ishte kauza kryesore me të cilën u trondit kjo shoqëri, cila ishte kauza themelore e Profetit alayhis salam? Kauza kryesore me të cilën pejgamberi alayhis salam erdhi dhe u ndriçua kjo shoqëri dhe u çelën syt e atyre që e kishin dashur vërtetën dhe e kishin kuptuar që ishin në errësirë dhe mendja e tyre dhe natyrshmëria e tyre dhe arsyeja e tyre vazhdimisht thoshte njerëz jemi krijuar për të parë dritë dhe jo për të jetuar në errësirë. Kauza që u çeli syt njerëzis ishte thënia e Allahut mëndueshëm, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana wal muslimin. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun e mëndueshëm i cili nuk ka shok. Dhe për këtë jam urdhëruar edhe unë i pari i muslimanëve. Pra kauza me të cilën erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e cila ishte boshti ku mbështet dhe mbi cilin u ndërtu i gjithë procesi edukativ, profetik, i ushtruar me fjalë dhe i zbatuar tek ky ummet dhe nëpërmjet cilit me fjalë ngriti atë ummet që u bën ndriçim apo popull që u bën ndriçim për gjithë njerëzin, ishte kauza e besimit në Zot dhe kauza e njësimit të Allahut mëndueshëm dhe kauza e të jetuarit në atë ditë edhe me çdo sekondë të jetës vetëm për Allahun e mëndueshëm dhe kauza e nënshtrimit të çdo kapaciteti dhe çdo sekondë të jetës Allahut të mëndueshëm dhe muratit të tij dhe kënaqësisë së tij, duke pas parasysh se të gjitha këto Allahu mëndueshëm nuk i kërkon për veten e vet. Se Allahu mëndueshëm është i panevojshëm. Allahu mëndueshëm është i plot. Bukur, gjithë këtë kauzë Allahu mëndueshëm e zbriti për njeriu. Që njeriu të ndriçojë mendjen e tij, rreth parë, prandaj Kurani zbriti me Iqra, lexo, të ndriçojë shpirtin e tij, ta shpëtojë nga ankthi dhe le të themi tortura e dyshimit, e pesimizmit, le të themi, si më thënë, ndjenjave negative, e urrëties, e smirës, e dyshimeve, le të themi hallakative, si më thënë, ose konfuzionit shpirtëror, erdhi me fjalë ndriçim për moralin, për sjelljen njerëzore, edhe ndriçim për marrëdhëniet familjare, edhe ndriçim për jetën shoqërore, burr, nëpërmjet kësaj kauze, pra kjo kauzë erdhi për ta, le të themi, për ta lartësuar njeriu në gradat më të larta të humanitetit në të gjitha, le të themi, sferat e jetës së tij. Dhe kjo ishte kauza e pejgamberit alayhis salam, dhe kështu nëpërmjet kësaj kauze, nëpërmjet këtij boshti hynor, nëpërmjet këtij boshti hynor, njeriu sa më shumë punonte për ta vetëdijsuar veten me të, aq më shumë ngrihej në gradat e lumturisë, edhe të kënaqësisë, edhe të gëzimit, edhe të prosperitetit, edhe të zhvillimit, edhe të humanitetit në këtë botë, por njëkohësisht se janë të mishëruar me gjërat, aq më shumë ngrihet në gradat më të larta të kënaqësisë së Allahut të mëndueshëm. Dhe kështu fiton me fjalë lumturinë dhe dobishmërinë maksimale në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra kjo ishte kauza madhore e pejgamberit Muhammed alayhis salam. Dhe me këtë kauzë erdhi pejgamberi alayhis salam, u thirrën rreth parë mendjeve njerëzore, arsyes njerëzore, sepse asnjë njeriu, si më thënë, siç e kemi përmendur disa herë, është qenie e arsyeshme, është qenie e lirë, nuk erdhi për t'u imponuar. Përkundrazi, rruga e pejgamberit alayhis salam me njerëzit ishte kul ta'alu, thuajeni me fjalë, hajdeni, bashkohemi bashkarisht që ta adhurojmë vetëm një Zot vetëm. Bukur, gradualiteti që përdori pejgamberi alayhis salam, respektimi atyre vlerave që tashmë ishin me fjalë në tokë, respektimi i dinjitetit njerëzor, respektimi i vlerave humane dhe traditave të bukura që ishin dhe me fjalë luftimi gradual i gjithë veseve negative që ishin në faqe. Dhe natyrisht këtu kemi një detaj shumë të rëndësishëm. Pejgamberi nuk erdhi në fillim për të luftuar shirkun. Erdhi që në fillim, pra shokvurin, erdhi që në fillim të tregojë njerëzve ç'është tauhidi. Dhe kjo është një parim metodologjik shumë i rëndësishëm. Parim metodologjik shumë i rëndësishëm. Pra me fjalë se politeizmi ishte prezent. Qabe ishte rrethuar me 360 idhuj. Bukur. Dhe pejgamberi sa ishte monoteist në origjinë. Dhe pejgamberi asnjëherë nuk kishte adhuruar idhuj, asnjëherë. Cila ishte kauza me cilën erdhi pejgamberi, ishte kauza e tauhidit. Jo lufta kundër shirkut. Bukur, lufta kundër shirkut dhe shokëvurit ishte për pasojë. Madje njerëzit që në momentin e parë që dëgjuan fjalën la ilaha illallah, që jeta e gjitha duhet të jetë për Allahun e mëndueshëm, ata që deshën të ndriçohen, u ndriçuan. Ata që e kuptuan se çfarë efekti do të kishte, menjëherë shkuan edhe i shpallën luftë me fjalë kauzës pejgamberit alayhis salam. Pse? Shkoi u thyu idhujt,
Jo, s'u thyu idhujt fare pejgamberit. Idhujt pejgamberi i thyu me fjalë në vitin e 8, kur çliroi Qabën, pasi me fjalë njerëzit i praktikën këto idhuj. Kurse kauza me cilën erdhi pejgamberi ishte kauza e tauhidit, kauza e njësimit të Allahut Madhëshëm, e ndërtuar mbi bazën e kujt? Mbi bazën e njohjes së plotë të Allahut Madhëshëm, bazë kujt? Nëpërmjet cilit mekanizmit të arsyes. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Në krijimin e qiellit dhe tokës dhe ndryshimin e natës dhe ditës ka argument për njerëzit e mendjes. Kush janë njerëzit e mendjes? Ata që kujtojnë Allahun Madhëshëm se janë këmbë, se janë shtrirë dhe meditojnë në krijimin e qiellit dhe tokës dhe në fund thonë, o Allah i Madhëshëm, ti nuk e ke krijuar këto kot. Pra Allahu i Madhëshëm, le të themi, fton tek njësimi i tij dhe adhurimi i tij mbi bazën e njohjes. Kur le të themi filloi të ngrihet, si më tha, ky koncept në faqe dheut, njerëzit, ata që ishin të zhytur në politeizëm, e pan veten dal ngadalë që kauza e tyre po braktiset. Dhe këtu filloi përplasja. Pra tauhidi e përmban në vetvete rënimin po them e idhujtarisë, por se jo rënimin fizik të Qive, duhet të kuptojmë një detaj. Edhe kështu mund të themi, duhet të kuptojmë, tauhidi nuk është për të rënuar si gjë. Tauhidi është si puna e dritës. Kur vjen drita nuk ka manat. Pra është pasojë automatikisht largohet errësira. Pse po i mshojmë kësaj? Muslimanët në aktualitetin ton, po të shikojmë në aktualitetin ton, një pjesë e vogël e kohës që harxhohet nga muslimanët, edhe ata që mendojnë se kanë dije, harxhohet me fat tek, le të themi, tek efektet negative të mungesës së të vërtetës. Ndërkohë që përqendrimi më i madh ku duhet me qenë? Duhet me qenë tek prezenca e të vërtetës. Këtë bëri Islami. Nuk mund të largohet errësira pa ndriçuar. Pa ndriçuar. Pra nata kur hikën, kur vjen dita, po doli dielli, hikën errësira. Yjet kur zvenitën, kur nuk duken më, po doli dielli. Kjo është më i fakt, ky është një parim. Erdhi tauhidi, shirku filloi të abandonohet. U braktis me çfarë zbriti Kurani, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo me emrin e Allahut i cili krijoi. Kaq. Nëse me fjalë kjo kohë duhet përqendrohej këtu, ke tauhidi, natyrisht shirku ka për të abandonuar, ka për të braktis. Çfarë thot Allahu Madhëshëm në Kur'an? Khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Al mushrikin. Ti me fjalë mshoj kujt urfit, kush është orë e mira? Khudhil urf wa amur bil khudhil afwa wa amur bil urf. Ti thot me fjalë merre metodologjinë, si më thanë, tolerancën dhe faljen, metodologjinë tënde. Për çfarë? Për të urdhëruar për të mirën. Kush urfi? Tauhidi. Urfi, çdo e mirë. Wa arid anil jahilin, ktheu shpinën kujt? Xahilave. Kush janë xahilat? Ata që jetojnë në errësirë, ata që nuk pranojnë me fjalë tauhidin e Allahut të Madhëshëm. Mregull, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Nuk është barabartë e mira me të keqen, shive? E mira me të keqen. Idfa billati ahsan. Ti shtyje të keqen me atë që është më e mirë. Pra nëse ti kërkon të luftosh të keqen, bukur, me fanatizëm, këtë ashtu. E keqja e ka një arsye. Nëse ti me i feja gjen arsye dhe s'mund t'ja gjesh arsyen të keqe vetëm se po gjetet vërtetën, atëherë se keqja bie vet. Bukur. Thotë sa thot Allahu Madhëshëm, inne kejde shejtani kana dhaifa. Sprova e shejtanit, komploti i tij është i dobët. Kur bëhet i dobët? Kur ngrihet e vërteta. Shkoi pejgamberi sa senem në vitin e 8, që thyu idhut, ç'a tha? Kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Allahu akbar. Thuaj me atë shkopin e tij, po a vendosen qaf aty në idhuj, po i bukur. Çfarë tha pejgamberi? A kishte pas mundësi fizikisht me e bë këtë sa ishte në Mekë 13 vjet? Kishte mundësi, mund dilte natën. Pa ishte kjo metodologjia e pejgamberit sa senem. Po pse pejgamberi kishte ardhur me marr me statuja? Kishte ardhur me marr statuja. Po çka kishte ardhur? E tregoi në vitin e 8 kur shliroi Mekën. Thuaj, erdhi e vërteta. Dhe u shuajt e kota. E kota është e shuajtshme. Pra e kota, bukur, kur ndriçon, kur del, kur shfaqet, kur e vërteta nuk është prezente. Bukur, kur shfaqet tumori në trup, kur dobësohet sistemi imunitar. E thjesht fare. Dobësohet sistemi imunitar, shfaqet me fjasmundja. Kjo është me i fjalë puna e shirkut. Shirku, shokvurja, mohimi, ateizmi, amoraliteti, sundon faqet dheut, kur e mira nuk është shfaqet atë në nivelin që duhet. Kur e vërteta nuk është shfaqet në nivelin që duhet. Shkoi pejgamberi në Qabe, në Mekë në vitin e 8, dhe vendosi me i fjalë lakun aty në idhujtarisë, i idhujve. Bukur, çfarë tha thuaj? Erdhi e vërteta dhe u shuhet e kotë. Ku ishte e vërteta? Tauhidi. Njësimi i Zotit. Nështrimi i jetës të gjithçka, me gjithë jetën me i fjalë për Allahun e Madhëshëm. Ishin kthyer në objekte të pavlerë dhe pa ndikim tashmë. Dhe ato dhe pejgamberi në vet. Ishte një njerëzim simbolik ndoshta. Pejgamberi ç'a bëri? Nëpërmjet tauhidit kë shkatroi? Jo idhujt, idhujtarin.
Idhit me i feqa ishin me si me dhanë trupzim i tendencës e njerëzve për të adhuruar diçka. Mi po duke mos ditë adhurojnë Zotin, e shprehen adhurimin nëpërmjet idhujve. Kaq. Njerëzit tonë në xahilije. Dhe xahilija që përmend Allahu më është ignoranca ka dy element. Elementin e informacionit, pra të padijshëm, dhe elementi i shprehjes praktike të kësaj padije që ishte me i fjalë idhujtaria e konkretizuar tek idhujt. Pra ne erdhi Kurani me çfarë? Iqra, lexo. Me emrin e Zotit tonë i cili krijoi. Krijoi njeriu nga i pikë gjaku e ngjizur. Pra që në fillim i thot Allahu manushëm njeriu që ti je krijesa ime, lidhen e ke me mua. Pra ne duhet të madhorosh vetëm mua. Pse 1/3 e Kuranit me i fjalë është e përmendur kjo sura Kul huwallahu ahad. Dhe ku zbriti? Zbrit Mekë. Thuaj Allahu është një, Allahu Samed është i vetmi që meriton ti drejtohemi me lutje dhe hallet tona. As nuk ka lind, as nuk është i lindur dhe ati nuk ngjason asgjë. Pra kjo sura e shkurtër kishte shumë më tepër efekt se sa thyrja e idhujve fizikisht. Madje po të shikosh arsyen se pse ka zbritur sura Kul huwallahu ahad, mbase e kemi përmend edhe në emisione të tjera. Kush është? I shkuan idhujtarët pejgamberit dhe e pyetën, na thuaj shive, logjika materialiste, pra logjika e trupëzimit të Zotit. E trupëzimit fizik. Thuaj nga çfarë përbohet Zoti jot? Nga argjendi, nga floriri, nga esmeraldet, nga xhevahiret, nga guri. Dinin ti masin. Çu e matin atë? Mi po shikoni se sa i but tregohet Zoti, se pyetja është shumë idiote, shumë ignorante. Apo ta shumë thuaj, Allah është një. Pra shfrytëzon këtë ignorancë. Pra, shive, niveli i pyetjes është shumë banal. Niveli është shumë banal. Po përgjigja shumë e lartë. Se aslan tauhidi kishte ardhur për çfarë? Për t'i lartësuar njerëzit. Pra Kurani nuk u mor o njerëz ç'është kjo pyetje, ç'është kjo pyetje idiote, s'u mor fare me këtë hiç. Sepse misioni i Kuranit kush ishte? Jo thjesht të diagnostifikojmë se ç'a niveli janë njerëzit. Edhe sa shumë mohabete konsumojmë ne sot, vetëm duke çfarë? Duke diagnostikuar ç'a gjendje janë njerëzit. Kurse Kurani zbriti surën Kul huwallahu ahad, që është 1/3 e Kuranit me fjalën në vlerë thuaj Allahu është një. Allah është i vetmi që meriton ti lutemi dhe ti drejtohemi atij. Bukur, as nuk ka lind, as nuk është i lindur, edhe aty nuk ngjason as i gjithë as kërkush. Pra kjo ishte kauza e pejgamberit alejhiselam. Me këtë kauzë erdhi pejgamberi alejhiselam. Bukur, madje në Mekë për shkak të dhunës dhe për shkak të torturave dhe komplotit politeistëve, shumë prej mekasve, prej muslimanëve, pasur të pejgamberit kërkoi përballje fizike. Thot Allahu më shumë idha qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat. Dhe kur ju thuhet atyre, mbani duart tuaja, e falni namazin dhe jepni zakatin. Bukur, dhe thot kur në Medinë, që është u formua shoqëria islame dhe komplotet nga jashtë përbënin rrezik real për shoqërinë në ngritje të pejgamberit alejhiselam, kjo shoqëri që do të përbënte çfarë të fananin ndriçues gjithë botën. Kur u tha atyre, tash ka momenti, se me të vërtet ky rrezik me i fjalë duhet kërkon përballje. Shumë prej tyre u tërhoqën. Pa Islami nuk ka për dhunuar as kërkon. Nuk e ndërton veten Islami me fjalë për inat tjetrit. Nuk e ndërton veten Islami duke shamatuar me të tjerët. Nuk është thjesht kundër reagim. Nuk është kundër reagim, bravo, kjo është termi i dur. Nuk është kundër reagim Islami. Islami ka kauzën e vet. Islami ka kauzën e vet. Dhe ky parim duhet kap nga shoqëritë që janë në ngritje. Ato shoqëri që duan me u ngrit, asnjëherë duhet ja drejtojnë fajin të tjerëve. Mos u them me këtë ide. Bukur, sepse në përgjithësi në marrëdhëniet mes popujve, popujt e tjerë janë të interesuar çfarë? Që vazhdimisht jenë lart vet dhe të tjerët i majnë nën veten e vet. Dhe nëse vazhdimisht do të jetë një popull i caktuar që do më ngrit, i interesuar ta gjejë, ta kërkojë zgjidhjen nga të tjerët, po edhe fajin e vet ose dobësinë e vet ja adresojë të tjerëve, asnjëherë nuk ngret. Pranej sa këta popull që duan më ngrit, sa humbin kohë duke u adresuar fajin të tjerëve dhe kërkimin e zgjidhjes prej të tjerëve, le të mshojnë kauzës vet, le të ngrihen me fat duke punuar për kauzën e vet. Këtë bëri pejgamberi alejhiselam. Dhe kështu i ngriti. Por pejgamberi i ngriti popullin e vet mbas një kauze. Dhe s'ka kauzë më madhore që mund ta ngrejë një popull se sa kauza e të vërtetës, që është njësimi i Zotit, lidhja me të dhe nështrimi i jetës me fjalë ndaj Allahut të madhnueshëm. Dhe kështu kjo shoqëri u eduku, u rrit dhe u përbë, le të themi bëri që fanari ndriçuesi mendje dhe i shpirtrave gjithë njerëzisë dhe njëkohësisht si më thanë garantoj mirëqenien e vet dhe lumturinë e vet në këtë botë dhe inshallah kënaqësinë e Zotit në botën tjetër. Profesor, bëjmë një pauzë shkurtër dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Shihemi pas pak miq.
Rikthehemi sërish të bisedës tonë miq, po flasim për Muhamedit alejhiselam, mësuesin e njerëzimit dhe kauzën e tij madhore. Ndërkohë, profesor, për të rikthyer pak dinamizmit kronologjik të ngjarjeve, Muhamedi alejhiselam erdhi në një terren ku paganizmi dhe idhujtaria ishte e përhapur, jo vetëm në gatimin arabik, por se dhe qytetërimet e tjera po themi dominoheshin nga paganizmi. Cila është natyra e paganizmit dhe e idhujtarisë përgjithsisht? Qoftë në periudhën e Muhamedit alejhiselam, po pak a shumë besoj të njëjtën natyrë ka në çdo periudhë që shfaqet. Një nga antropologët e shquar thotë kemi gjetë qytete pa amfiteatër, edhe pa rrugë gjëra, edhe pa, le të themi, pa arena, asnjëherë nuk kemi gjetë qytete pa tempuj. Nevoja e njerëzimit për të adhuruar Zotin është i pari dallues kryesor i njerëzve nga kafshët. Siç thotë Begoviçi, Zoti më shëroft. Kur futet ke krahasimi me fjalë ose elementi dallues kryesor mes njerëzve dhe gjallësave të tjera. Por ky është elementi kryesor. Pra njerëzit vazhdimisht kanë pas nevojë për të adhuruar Zotin. Mirpo, në momentin që njeriu shkputet nga e vërteta, shkputet nga burimi i vërtetës, pra nga revelata hyjnore, natyrshëm i shtyr dhe i presuar dhe nën presionin e kësaj nevoje, do ta shpreh këtë, le të themi, nevojë me format e vet. Bukur? Pra kjo nevojë i bën presion mendjes dhe arsyes. Dhe i thotë unë dua një Zot. Nëse i referohet vërtetës, pra Kurani thotë ja ku e kemi në Kur'an. Si na thot Kurani dhe si na shpjegon pejgamberi sa. Nëse nuk i referohet burimit të vërtetës, ai do ta, le të themi, konceptoj Zotin sipas qefit vet. Mirpo, duke pas parasysh se Zotin, njeriu, në atë natyrshmërinë e vet dhe në atë strukturën e vet arsyetuese, e shef si më të madh se sa vetja, më të plot se sa vetja. Mirpo tendencat, duke pas parasysh se Zoti është totalisht ndryshe nga gjithçka që mund të shkojë ti në ndërmend, pra mund të shkojë njeriu në ndërmend, njeriu kërkon ta trupëzojë Zotin, duke pas parasysh se njeriu funksionon bazë të informacionit material, kërkon ta trupëzojë, do ta trupëzojë me gjërat më të plota, më të bukura, më të fuqishme, më të mëdha. Ta materializojë dhe ta toksojnë, sa më thënë, ta bëjë pjesë të këtij, ta trupëzojë, si më thënë. Bukur. Kështu ndodhet edhe me politeistët e Mekës. Duke qenë larg burimit të profetëve, erdhi dikush që u quajt Amr ibn Luhaj, dhe ky thuhet ka qenë i pari që ka sjell putat e parë ose statujat e parë, idhujt e parë në Mekë. Solli 2 apo 3, pastaj me u bën 360. Edhe pse Meka ka pas Qabën e cila vazhdimisht ka qenë simboli i tauhidit dhe i njohshmërisë. Dhe thot pejgamberi sa ky është ai person i cili me fjalë bën tavaf, me thënë në zjarr dhe me zorrët e tij, si më thënë në zjarrin e xhehenemit, si më thënë, për shkak me ndikim shumë si më thënë dënim shumë i rënd për shkak të politeizmit që futi. Mirë, po duhet të kemi parasysh se forma më e rrezikshme e politeizmit është kjo e brendshme dhe jo e jashtme. Devijimi i jashtëm në adhurim vjen si pasojë e kujt? Reflektimi e devijimit brendshëm. Prandaj me fjalë punët e zemrave në Islam janë më të rëndësishme sa punët e gjymtyrëve, sepse punët e gjymtyrëve janë derivat dhe reflektimi i punës së zemrave. Për shembull, ti mund të bësh punë pafund. Mungon sinqeriteti, nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë pra. Sinqeriteti është baza, themeli mbi cilin mbështetet puna. Sa kaq, problemi kryesor i politeizmit në Mekë dhe politeizmit në botë përgjithësi kush ishte le të themi frika, dashuria, madhështia, ndjenja e nevojës, se orientuar drejt kujt? Drejt krijesave dhe jo drejt Zotit. Bukur? Pra njeriu e kërkon të madhërishmen, e kërkon le të themi të plotën, e kërkon të fuqishmen. Bukur, kërkon të dojë diçka që është më e plotë se saj dhe më e madhe se saj. Mirë, duke mos ditë ta orientoj aty ku duhet ai të orienton drejt kujt? Drejt se më than vendit të gabuar. Dhe kështu me fjalë do të shohim që nëse le të themi në Persi dhe në Bizantin njerëzit e adhuruan e orientuan adhurimin drejt tyre drejt perandorit, në Mekë orientuan drejt kujt? Drejt putave dhe drejt statujave. Por e orientuan edhe drejt fenomeneve të ndryshme me fjalë natyrore. Për shembull, kur niseshin arabët për tregti, e merrin një zog edhe i hidhnin. Nëse zogu do të merrte djathtas, thonin sot është ditë e mbarë. Nëse do të merrte majtë, sot është ditë e mbrapshme, me fjalët e ktheheshin. Pra kishin ra prej e supersticioneve të ndryshme.
shumë banale, si më thënë, por të cilat për fat keq kishin ndikimin e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë ku tek jeta e tyre ekonomike, politike dhe sociale. Dhe ishte tumorizu jeta me lloj bestitnish, gjëra të cilat me i fjalë nuk e lenin këtë shoqëri të përparonte dhe të heste përpara. Prandaj do të gjehesh me i fjalë me 360 idhuj. Ky ishte Zoti i erës, ky ishte Zoti i bereqetit, ky ishte Zoti i drithave, ky ishte Zoti i natës, ky ishte Zoti i ditës, ky ishte Zoti i shtetit, ky ishte Zoti i smundjeve, ky ishte Zoti i baktive, ky ishte Zoti i deveve. Bukur. Me u përfituro tash me fjalë këtë gjendje, thot Allahu mëndueshëm, a janë një lloj si puna e një personi që ka vetëm një pronar dhe dikush tjetër me fjalë që ka më shumë se sa një pronar? Janë një lloj këta? Përfituro të parin me dytin, në aspektin e konfuzionit, në aspektin e skepticizmit, në aspektin e sigurisë, në aspektin e dyshime, kurse si nuk janë një lloj. Dhe këtu Allahu mundesh na jep një krahasim të thjeshtë për të kuptuar, si më thënë, përfituro për shembull një punëtor dhe 5 të parë. Ky thotë unë du çajin këtë kohë, ky tjetër thonë unë du kafën këtë kohë, ky tjetër unë du letën këtë kohë. Bukur, pa përfituro konfuzionin në cilin ky jeton. Pas sepse nuk di se çfarë do i pari, kur çfarë do i dyti, kur çfarë kohë do, çfarë forme do, etj. Me radhë. Kurse personi që ka vetëm një pronar, pra vetëm një Zot, ai me feja din dëshirat e tij, din urdhat e tij, din dalesat e tij dhe është në gjendje që ta programojë jetën e tij në përputhje me këta urdhra dhe me këtë kënaqësi me fjalë të Allahut të, mandoshëm sa kaq ky unifikim, ky tauhid, kjo njëshmëri reflekton edhe tek njëshmëria e kujt? E ideve të tij, e emocioneve të tij, e ndjenjave të tij, e moraleve të tij, e sjelljeve të tij dhe e komunikimit të tij. Pra unifikohet edhe baza mbi cilën ndërtohet me fjalë jeta shoqërore. Pra kemi të bëjmë me një idhujtari totalisht banale, aslan gjithë idhujtarit janë banale, por për fat keq kishte reflektuar edhe në tejskajet, në tejskajet e jetës, si më thënë, shoqërore, humane të Mekës. Kishte reflektuar në aspektin ekonomik, kishte reflektuar në aspektin social. Pra me fjalë ishte shoqëri kastash edhe ndërtuar me bazën e racave. Kishte reflektuar në aspektin le të themi shpirtëror, që e përmendëm pak më sipër. Kishte reflektuar në aspektin moral, kishte reflektuar në aspektin e marrëdhënieve të njerëzve me njëri tjetrin, marrëdhëniet e shoqërisë Mekës me shoqëritë e tjera. Për shembull, kur shkonin Mekasit në Persi, ndiheshin inferior edhe kur krahasonin idhujt e Persisë me idhullet e tyre. Ishin zota më të mëdhenj dhe më të zbukuruar. Më të zbukuruar etj. Me radhë. Ndërkohë me fjalë që këtë bëri, kjo ishte le të themi thelbi i reformës që bëri pejgamberi nëpërmjet tauhidit, që madhështisë i dha dimensione të tjera. Madhështia është lidhur vetëm me Allahun e Madhërisht, me Zotin e Gjithësisë. Dhe sado të jetë madhështia e shprehur në dynja, ajo përballë madhështisë së Allahut Madhërisht nuk ka të krahasuar. Mirë, në bazë të lidhjes me këtë madhështi, kjo madhështi hyjnore reflektoi edhe në madhështinë e personalitetit të muslimanëve dhe pranaj me fjalë ata ishin u kthyn nga një popull inferior, u kthyn popull me fjalë çfarë? Popull dominant dhe sundues në faqe të pse? Në bazë kujt? Bazë kësaj madhështie hyjnore që reflektoi edhe në madhështinë e ideve të tyre, edhe ndjenjave të tyre, të emocioneve të tyre, edhe me fjalë u dha rezistencë dhe forcë edhe përballë sprovave dhe sfidave më të mëdha që u kishin dalë, si më thanë, në rrugën e tyre drejt zhvillimit dhe përparimit. Ndërkohë që nëse më përpara thjesht një telegram po themi apo një letër po çonte le të themi një i deleguar i Persisë apo i Bizantit tek arabët, ai ishte ligj, si më thanë, dhe konsiderohet si me qenë le të themi revelat hyjnore. Kurse në momentin që zbriti Kurani dhe u lidh me zemra e muslimanit dhe ideja e tij me madhështinë hyjnore, me Allahun e Madhërisht, atëherë duke pasur që është madhështi e palimit, krahasu me madhështinë e krijesave, madhështia e krijesave nuk është asgjë. Natyrshëm edhe këta e panë veten më të mëdhenj, më superior, edhe kështu dominuan me fjalë njerëzin me këta vlera madhore hyjnore. Ndërkohë një paganizëm të idhujtari, po themi, është shtrezuar për vitesh. Ju thatë që kultivon pastaj dhe devijime dhe në vlera dhe prej po themi prej pengesave që një pjesë nuk e pranonin Muhamedi alejhiselam ishte mendimallësia e tyre, pretendimi i parardhjes së tyre, pretendimi i pasurisë së tyre. Pra pasoja që sjell paganizmi dhe idhujtaria te këto cilësi. Është vërtet sepse aslan, se më thënë, një nga reflektimet kryesore të tauhidit, njohshmërisë, ishte kusht, ishte dhe barazia. Nuk mund të kemi besim në një Zot të vetëm në një shoqëri, pra besim të drejtë në një Zot të vetëm, nëse kjo njohshmëri nuk reflekton, si më thënë, në njohshmërinë e racës, njohshmërinë e etnisë, njohshmërinë e vlerave,
njohshmërinë e gradave, njohshmërinë e komunikimit dhe të trajtimit. Erdhi pejgamberi alejhiselam ç'a tha? Kullukum min Adam wa Adam min turab. Të gjithë ju jeni prej Ademit dhe Ademi është prej dheut. La fadla li arabin ala ajamin illa bit taqwa. Nuk ka dallim për arabin ndaj jo arabit përveç se me devotshmëri. Dhe këtu më u shëshuan dallimi racor, dallimi i ngjyrës, dallimi etnik, dallimi prej ardhes, dallimi bukur. Pra me fjalë, edhe ai që ishte më i pasur, le të themi nuk u konsideronte veten më të mirë sepse thjesht është i pasur. Por le të themi e matte të mirën e tij me mënyrën se si e përdorte, këtë mirë që ai kishte dhënë Allahu manushën përputhje me kënaqësinë e tij. Por si më thanë nuk kishte baza të tjera preferenciale, veç si më thanë kujt devotshmërisë ndaj Allahut manush. Në momentin që njeriu shkputet nga kjo njohshmëri, siç ndodhi me paganët e Mekës, ata u lidhen çfarë? U lidhen me idhujt. Bukur, ata filluan të konkurrojnë edhe në mënyrën se si i gdhendin idhujt. Dhe përderisa nuk ka kudo që kemi politeizëm, kemi edhe polifunksional, shoqëror. Bukur, poliklasa, pra kemi shumë klasa. Kemi, le të themi, trajtim bazë të ngjyrës, bazë të racës, bazë pasurisë. Diskriminuese dhe artificiale, themi, sepse normalisht shoqëria ka grupime të veta. Absolutisht, ajo ka grupime të veta, por nëse në hijen e tauhidit shërben çfarë? Për t'u njoftë dhe për të bashkëpunuar dhe për të konkurruar në gradat e larta të devotshmërisë së Zotit, këtu si më thanë përdoreshin klasat për çfarë? Për të shkel njëri tjetrin. I forti hante doptin, i fuqishmi mi fatë të vëbektin. Burr, e gjitha kjo vite reflektimi i kujt? Reflektimi i politeizmit. Pra politeizmi pati reflektimin e vet në çdo skaj të jetës njerëzore, reflektoi tek mendësia, reflektoi tek aspekti i brendshëm, reflektoi tek mënyra e të shikuarit të tjetrit. Pra, si më thanë, momentin që shkputet baza e preferencës nga Zoti, njeriu do të vendosë baza preferencës sipas kujt? Sipas vetes. Pra kërkon që t'i japi vetes atë rol që kërkon vetë. Dhe jo atë rol me fjalë që i ka dhënë Allahu i mandueshëm Zoti i gjithësisë. Pra, le të themi politeizmi ishte i shprehur nëpërmjet trupëzimit të idhujve, të zotrave në idhuj, ndërkohë që vetëm një Zot ekziston, por ishte i shprehur edhe tek le të themi mënyra se si funksiononte shoqëria me fjalë në jetën e përditshme. Dhe aty ku ke skllavëri ke politeizëm. Aty ku ke liri dhe barazim mes njerëzve ke tauhid. Dhe kjo është gjithmonë, sepse ne edhe sot shohim forma të supersticionit që po themi janë burimi sa janë po themi idhujtaria dhe gjithashtu shohim dhe forma të arrogancës që burimi i saj janë mungesa e vlerave hyjnore. Është vërtet, sepse astan një nga frytet kryesore të tauhidit kush është? Të qenë gjithë krijesat të Allahut mandueshëm dhe gjithë nevojtarë për të dhe gjithë me fjalë, si më thanë, të varfër përpara atij. Bukur, kjo reflekton çfarë? Reflekton modesti. Por reflekton çfarë? Edhe sjellje. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Mëshironi ata që janë tokë, mëshiroj që është në qiell. Allah është në ndihmë të robit vet përderisa robi është në ndihmë të robit të tij. Kush vdes dhe në zemrën e tij ka një grimës me madhësi, ai nuk e nuhat erën e xhenetit. Natyrisht modesti me këtë do ta reflektoj robi me rob të Zotit. A bukur, pra kjo është sfera ku do të duhet ta reflektoj këtë modesti që është hyjnore në aspektin e burimit dhe në aspektin e reflektimit. Në momentin që njeriu shkputet nga madhështia hyjnore, madhështia është pjesë e brendshme e tij, kërkon ta reflektojë me format e veta dhe natyrisht kjo reflekton ku në shkaktimin e skllavërisë dhe shtypjen e klasave në faqet e jota. Por Zoti shpëleft. Edhe juve. Të nderuar miq, këto ishin minutat e takimit sotëm. Zoti shpëleft që na ndoj që të miru takoheshim në takimet e ardhshme. Deri atëherë kalofshi sa mirë. Selam aleikum.